إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Vëllezër nderuar, ky është mësimi i katërt dhe i fundit në temën tonë në lidhje me çështjen e divorcit. Sqaruam në mësimet e kaluara disa çështje që kanë bënë me divorcin. Nuk pretendojmë se kemi sqaruar çdo gjë, sepse normalisht për sqaruar çdo gjë ka nevojë për më shumë kohë. Dhe ajo që ne intereson neve është të krijojmë një ide të përgjithshme në lidhje me këtë temë, që njeriu të di se çfarë duhet të bëjë në raste të tilla kur ketë nevojë për të çështje dhe të di të ruhet për atyre fjalë të cilat domethënë kanë një përgjegjësi shumë madhe në fenë islame, siç është çështja domethënë fjalët e divorcit. Sot do të trajtojmë disa çështje. Me lejen e Allahut më dhuruar, çështja e parë është fjala kur i thot burri gruas je divorcuar. A ka nevojë kjo fjalë për një jetë apo jo? Domethënë nëse një person i thot gruas je divorcuar, ose je ndar, ose je shkurorzuar, dhe ja thot të lëgjë me njet, a është njësoj si një person i cili i thot gruas je ndar ose je shkurorzuar pa njet? Fatikisht kjo lloj çështje dallohet më qartë në gjuhën arabe dhe unë do t'u sjell shembullin që kanë treguar dietarët për këtë, për ta kuptuar më mirë dhe për të treguar domethënë ku qëndron problematika e kësaj çështjeje. Së pari po themi ndonjë që në këtë çështje ka dy mendime dietarësh. Mendimi i parë është mendimi i Imam Shafiu dhe i Abu Hanifes, që Abu Hanife dhe Imam Shafiu thonë nëse një person e shpreh fjalën taliq, gjuhën arabe do thotë divorcuar. Kjo lloj fjale nuk ka nevojë për niyet. Domthonë nëse dikush thot gruas vet, i thot asaj enti taliq ose talaqtuki, që ne për këtë shembull divorcove, nuk ka nevojë për niyet, përkundazi quhet e divorcuar. Kurse mendimi i dytë është mendimi i Imam Ahmedit dhe Imam Malikut, të cilët kanë thënë kjo lloj fjale ka nevojë për niyet. Edhe ky lloj mendimi gjithashtu është mendimi i Ibn Hazmit, gjithashtu edhe mendimi i Sheikhul Islam Ibn Taymiyes dhe Ibn Qayyimit. Dhe argumentet fetare mbështesin mendimin e dytë. Këtë mendim i cili thotë që duhet që patjetër njeriu kur e shpreh këtë fjalë ta synojë atë fjalë që shpreh. Dhe kanë treguar disa argumente. Pra argumenteve është fjala e profetit sallallahu alaihi wasallam innamal a'malu binniyat. Punët janë sipas niyetit, sipas qëllimit. Dhe ky hadith tregon që nëse njeriu nuk ka një qëllim të duhur për një punë, atëherë ajo punë nuk quhet e saktë. Në këtë rast, nëse një person nuk synon divorcin me fjalën që thotë, atëherë punë nuk quhet e saktë, në kuptimin nuk quhet e saktë, që nuk quhet divorci i saktë. Gjithashtu Imam Buhariu ka vendosur këtë lloj teme në librin e tij, thot bab al-a'malu bin-niyyati wal-hisbah. Thot punët janë sipas niyetit dhe asaj që llogarit njeriu në mendin e tij, thot. Wa li kulli imrin ma nawa. Dhe çdo kush ka atë që synon, që ka në zemër. Thot pas Imam Buhariu vazhdon tek kjo temë, thot fadakhala fi al-iman wal-wudu was-salatu waz-zakatu wal-hajj was-sawm wal-ahkam. Thot në këtë çështje hyn besimi, abdesi, namazi, zakati, haxhi, agjërimi edhe të gjitha ligjet. Do të thonë sipas Imam Buhariut, të gjitha ligjet e Islamit dhe të gjitha legjislacionet që ka vendosur Islami kanë nevojë për një jetë kur i vepron ato njeriu. Dhe domethënë kjo lloj gjëje që tregojnë të dietarësh mos e saktë. Shembulli që kanë treguar dietarë në lidhje me çështjen e divorcit në rasti për çfarë flitet që të kuptohet. Shembulli është ai që ka treguar Abu Ubeid në librin e vet at-Talaq, në librin e divorcit. Thot transmetohet nga Omeri se tek ai shkoi domthonë çështja e një burri. Omeri ishte halife në kohën e tij, i cili i tha gruas së tij, domthonë i tha atij gruaja e tij. Më bëj një krahasim, thonë trego si jam unë, si dukem unë. Dhe i tha, ti i tha je si gazal. Gazali thonë domthonë drerit. Domthonë për të lavdëruar gruan e tij.
I tha ti je gjithashtu si pullumbesh. I tha jo më jep një lloj përshkrimi tjetër. Edhe i tha anti khaliyatun taliq. Khaliye taliq i thuhet devës kur ajo është e liruar nga litarët, i e lirë, domethënë e zgjidhur nga litarët. Po fjala khaliye taliq, sikurse i thuhet devës kur i liruar nga litarët, i thuhet dhe gruas kur dëshiron ta divorcosh. Po i the gruas khaliye ose taliq, kuptimi se ai është divorcuar, është e njëjta fjalë që përdor për dy rastet. Edhe kjo grua më sa duket këtë kishte pritur, se donte që të divorcohesh me burri. Edhe vajti te Omeri i tha, "Më ndau burri, do të ikë prej ti." E thirrë Omeri burrin, i tha, "Çfarë i the?" I tha, burri tha, "O prisi besimtar, unë i thash, më tha kështu, i thash kështu." Edhe tregoi një transmetim që Omeri i gjujte asaj me shkop në kokët dhe i tha, "Merr gruan tatë dhe na gjuj vetëm me shkop." Kupton? Merr se gruaja jote tha, nuk është e divorcuar. Edhe për një rast të tillë tregon Ibn Qayyim, thotë, ky është ai të kuptuarit e fesë i cili hyn në zemër, thotë, pa trokitur. Domethënë që vërtet fjala talaq, divorce, është fjalë e cila është fjalë e rrezikshme, si punë e zjarrit, po e preket djeg. Po ta shikosh në mendje, ky person nuk kishte qëllim divorci. As nuk e tha me lloj kuptimi, e tha me kuptim krejt tjetër. Në një rast të tillë, dietarët kanë rënë në kontradikt. A quhet gruaja e divorcuar apo jo? Siç thash Imam Ahmedi me Shafiu, Imam Shafiu me Abu Hanifen, Imam Shafiu me Abu Hanifen thotë që është e divorcuar, por disa tha taliq. Kurse Imam Ahmedi me Imam Malikun thonë që nuk është e divorcuar. Kështu që ky domosdoshmë sepse ky person donte ta përshkruante gruan e vet me një lloj përshkrimi, i cili domethënë për ta, si thosh, për treguar që je e bukur, je e mirë me radhë, dhe i solli një lloj përshkrimi që përmante një lloj fjalë që përmante dy kuptime. Dhe mori atë që deshi për ti kuptimin. Për kësaj kanë nxjerrë dietarë domethënë që divorci është kur njeriu e synon fjalën. Për shembull, nëse një person i thotë gruas vet, ti je ndar. Edhe nuk ka për qëllim domethënë që je ndar nga domethënë kurore e martesës. Kupton? Por ka për qëllim për shembull je ndar në shtëpi, domethënë që ty do të bëj një shtëpi vete, kurse njerëz të tjerë do të bëjnë shtëpi vete. Pra do të kam ndar, do të kam ndar në vete, domethënë me këtë kuptim. Jo me kuptimin e divorcit. Normalisht, domethënë që kjo nuk quhet divorc. Gjithashtu transmeton AbduRrahim nga Sufjan al-Thauri. Thotë një personi i than, "A e divorcove gruan tënde vjet?" Ky në të vërtetë se ka divorcuar gruan. Edhe ky thotë po. Thotë po. Me vërtet, thotë po, nuk e divorcoi. Ky s'ka divorcuar në vërtet. Edhe e pyetën Sufjan e thonë, "Ç'mendim ke për ta quhet gruaja e tij divorcuar?" Sepse kur thotë po, e divorcova, në kjo lloj fjale nuk është thjesht një lajm në temën e talakut, të divorcit. Kur thua e kam divorcuar gruan time, është njësoj sikur i thu gruas je divorcuar. Kam divorcuar, je divorcuar, je ndar, e kam ndar. Mund t'ia thuash gruas drejt për drejt, mund t'ia thuash dikujt tjetër. Po ja thej dikujt tjetër e kam ndar gruan. Quhet e ndar gruaja. Po ky personi këtu në rasti, siç pyeti Sufjani, ky nuk kishte për qëllim që e ka ndar, po gënjente thotë. Sufjan al-Thauri thotë është me mendimin që kjo lloj gjëje nga ana e gjykatës, nëse kjo ç'është ngriti gjykatësi gjykon me pamjen e jashtme. Ndërsa nëse ndërmjet të tij, ndërmjet Allahut, kjo quhet gënjeshtër thotë, dhe nuk quhet në divorc. Gjithashtu është transmetuar nga Imam Shabi, thotë tregon një person quhet Abu Ishaq, thotë pyeta Imam Shabin dhe Abdullah ibn Ma'qil për një person i cili e divorcoi gruan e tij. Edhe e takon një person. Një person i thotë gruas tij je divorcuar. Edhe e takon një person, edhe e pyet, a e divorcoi gruan? I thotë ai po. U bë një. Më pas e takon një person tjetër, i thotë e divorcoi gruan tënde? I thotë ai po. U bën dy. Pastaj takon një person tjetër, i thotë e divorcoi gruan tënde? I thotë po. U bën 3, ha? Tash po them unë 1 2 3. Thonë këta të dy Imam Shabi dhe Abdullah ibn Ma'qil thonë që të dy kjo varet nga niyeti që ka pas ai kur kanë pyetur. Domethënë nëse ata kanë pyetur thjesht si lajm për t'u treguar të parën, këto që përsëriten nuk quhen divorce të reja. Ktu bëhet fjalë gjithmonë për ata person, për ata dietar, të cilët i quajnë divorcin. Keni parasysh divorci për shkak një person thotë të gruas të re je ndar. Te një pjesë dietar të shumica
Po i tha 3 herë, mbaroi, quhen 3 herë. Kurse mendimi i saj që tregom ne kjo quhet 1. Mirë, po këtu, sipas mendimit të tyre, të cilët thonë që quhet 3, nëse dikush vjen tash dhe i thot gruas që të kam ndar, pastaj pyet një person, thot po e kam ndar, pastaj pyet po e kam ndar, po e kam ndar. Këto janë thjesht lajme që ky tregon që ka ndar gruan, jo se ky quhet divorc i ri. E kuptoni idenë vëllezër? Domethënë kjo është çështja që po diskutojmë tash, domethënë që kjo varet nga niyeti. Ky me këto lloj fjalë që thotë e kam ndar, çfarë? Po tregon që e ka ndar herën e parë, apo thotë e kam ndar me kuptimin domethënë që tash kjo konsiderohet ndarje e re. Kjo varet nga niyeti që ka ai. Këtë thotë edhe Imam Shabi. Gjithashtu është transmetuar nga Ibrahim an-Nakhai se ka thënë divorci quhet atëherë kur njeriu synon divorcin. Kur një person për shembull tregon që ka divorcuar gruan e tij vjet, për shembull, e kam divorcuar gruan. Ka për qëllim që kam divorcuar, po i tregon dikujt që ka divorcuar. Ky nuk quhet divorc i ri, ë? Për shembull, nëse një person ka divorcuar gruan e tij vjet, edhe pyet i person, i thotë, "A ke divorcuar gruan një herë?" Thotë, "Po e kam divorcuar." Po tregon. Jo se ky domethënë ka për qëllim domethënë që ky quhet domethënë po e divorcon momentalisht. Jo vetëm nga njëti i tij. Njëti i tij është që domethënë ka divorcuar dikur. Kështu që ky nuk quhet divorc. Kjo duhet të jetë shumë e rëndësishme, duhet të jetë e qartë për ju sepse mund vitë shejtani tek njerëzit shumë edhe i bën vezvese të tilla. Dhe i thotë përdesa ti the divorc, atëherë don gruaja jote ka mbaruar. Kështu që domethënë nëse personi e thotë lloj fjalë dhe ka për qëllim divorc, thotë gruas je divorcuar, ka për qëllim që ta ndajë me të vërtetë, kjo quhet divorc. Dhe nëse ka për qëllim të lloj fjalë që ky po tregon diçka që ka kaluar, që ka ndodhur në të vërtetë, atë ky është lajm, nuk quhet divorc. Kupton? Dhe nëse ky person e thotë lloj fjalë je ndar dhe ka për qëllim një kuptim tjetër të fjalës, siç e përmendëm në fillim fare për atë personin, gjithashtu ky nuk quhet divorc, por quhet domethënë sipas niyetit që ka pasur ai. Mirë, po kanë thënë dietarët e gjithë kjo që folëm deri tani, kur dikush i thot gruas je divorcuar, që thamë sipas niyetit, kjo vlen kur çështja nuk shkon deri te gjykatësi. Domethënë nëse gruaja e beson, i thot burrit që unë ta thash edhe fjalë, po s'kisha për qëllim divorci, po thjesht po tregoj që ka ndodhur një herë kjo lloj gjë përpara. Ose thot ta kam thash fjalën një ndar, por nuk kam qëllim ndarje me kuptimin që të divorcohemi, por kam për qëllim me këtë domethënë diçka tjetër, ndahemi shembull në dhoma. Kupton? Ti ndrish dhom vetëm unë vete. Nëse gruaja e beson në këtë lloj rasti, e beson burrin, po thotë besoj që ti thua të vërtetën, atëherë domethënë kjo nuk quhet divorc. Ndërsa nëse gruaja nuk e beson, e ngret çështën e tij te gjykatësi, në gjykatën islame, gjykatësi gjykon në pamjen e jashtme. I thotë, "I the gruas je divorcuar?" Thotë, "Po i thash." Jo, po unë se kisha niyetin. I thotë, "Fjala divorc është lule mos më prek." Po prekën të domethënë është më të vërtetë është problematike. Edhe ti do të them me dijenit plot. Kështu që gjykatësi nuk e beson atë për niyetin që ka ai. Sepse kjo lloj fjalë është fjalë e qartë në çështjen e divorcit. Më përjashtim të rasteve kur gjykatësi gjykon vetë që rrethanat tregojnë diçka tjetër. Si rasti që tregon për Omerin. Domethënë, nuk e besoi Omeri thjesht nga fjalët e tij, por duke shikuar rrethanat, e pyeti gruan, për shembull e pyet gjykatësi gruan, "Ishte duke u zënë?" I thotë, "Jo, s'ishte duke u zënë." "Çfarë po thoshte?" "Po më lavdëronte." "Po pse çfarë tha?" "Tha je divorcuar." Kështu se je ende khaliyatun taliq. Domethënë vetë rrethanat të tregojnë që nuk është e përshtatshme për të thënë burri gruan në momenti je divorcuar. Domethënë zakonisht kur robi e divorcon gruan, nxefet vërtet e më radhë dhe i thotë më ka bërë këtë dhe pastaj vjen në fund fare përfundimtari thotë po e besoj që në këtë lloj rrethanash burri mund ta thotë lloj gjëje. Domethënë gjykatësi gjykon në raste të veçanta, si gjykoi Omer radhiyallahu anhu, gjykon në raste të veçanta kur shikon që rrethanat janë ato të cilat tregojnë që ky s'ka pas për qëllim të lloj fjale. Si për shembull tjetër për këtë është një person burri i thot gruas, i thot enti thot Tale do të ngjitesh lart. I thot Tale thot taliq. Taliq në gjuhën arabe do të divorcuar. Do ndryshoj të shkruaj, ngatroj. Nëse shkon gruaja, domethënë, të gjykatësi pyet ku kishte qëllim, çfarë po thoshte, domethënë, çfarë ishte rrethan, pyet për rrethanat, rreth e qark, edhe gjykon. Por nëse ai thot po unë e thash me dieni fjalën talak, por 1 2 3 4 i tregon justifikime të tjera, janë pa vlerë pastaj. Mund kjo lloj fjalë është fjalë me të vërtetë, domethënë është duhet një të madh të mirë të kur thotë domethënë talak. Kjo është për gjuhën arabe, nëse për gjuhën shqipe pastaj kemi disa çështje të tjera që duhen sqaruar.
Kështu që mendimi I saktë I dietarëve është që njeriu ndërmjet tij ndërmjet Allahut, po qëse nuk ka pas për qëllim divorc, por është ka goja, ose kishte për qëllim diçka tjetër, jo fjalë, jo kuptimin e divorcit, ose e thotë lloj fjalë divorc për të treguar një divorc kaluar dhe jo për të rindërtuar një divorc të ri, në këto raste I treguam, ky nuk quhet divorc, por merr gjykimin e rastit përkatës. Kjo është përsa përket çështjes. Çështja e dytë. Kur një person e synon në veten e tij divorcin, dhe dëshiron ta divorcojë gruan, por nuk e shpreh me gojë, a quhet divorc? Në këtë çështje domosdoshmë ka dy mendime dietarësh, mendimi I parë dhe I shumicës dietarëve është ky nuk quhet divorc. Sepse profeti sallallahu alaihi wasallam ka thënë në hadithin që transmeton Buhariu Muslimi dhe tjerë hadith më së saktë, thotë inna Allah tajawaza an ummati ma haddathat bi anfusaha ma lam ta'mal aw tatakallam. Thotë Allahu I madhuar ja ka falur umetit tim atë gjë të cilën umeti e bisedon me veten e vet përderisa nuk e vepron ose nuk e flet. Ky hadith është hadith I qartë që tregon që njeriu nëse synon diçka në zemrën e tij, ose I vjen ndërmend diçka e keqe, por ai e largon atë dhe nuk e shpreh, dhe as nuk e vepron, atëherë themi që ky person domethënë nuk ka përgjegjësi për atë lloj gjë që I vjen ndërmend. Se vëllezër ka kaluar disa njerëz në një lloj domethënë vezvese shumë madh. Mbaj sa un kam dëgjuar që I shkon te shejtani një personi dhe I thoshte, se shikoj mendimi I dytë ku është? Mendimi I dytë është që po I shkon ndërmend dhe I thotë do ta ngrihesh është ndar, që të ndar, sipas mendimit të dytë. Edhe një person I tillë ç'o bën, ishte bind me këtë lloj mendimi ai. Edhe I thoshte shejtani, po qëse nuk kthehesh ty ke semafori tani gruaja jote është ndar. Edhe detyrohesh I shkreti rrotullosh edhe një herë makinën, kupton? Sa kalon tjetër pastaj edhe një herë, por nuk ktheve këtë herë, është ndar gruaja jote. Edhe e lodhte, torturonte në këtë lloj forme, kush e di sa herë me lloj gjëra të tilla. Nikoj që kjo nuk ka lidhje me fenë Allahut. Kjo nuk ka lidhje, s'ka kjo shumë larg. Edhe hadithi që treguam tash, që është më së saktë, e tregon këtë gjë që njeriu nuk ma përgjegjësi përderisa nuk e shpreh me gojë ose nuk e vepron diçka. E kam pyetur Ata ibn Abi Rabahun, për çështjen për këtë çështje të divorcit, kur njeriu nuk flet. Edhe ka thënë, divorci nuk quhet divorc dhe as lirimi I robit nuk quhet e tillë përderisa njeriu nuk e ka nxjerrë nga goja e tij, por shumë përderisa ka vetëm në veten e tij. Gjithashtu Qatada ibn Du'ama as-Sadusi thotë kur njeriu divorcon në veten e tij, nuk është gjë thotë. Nuk quhet divorc. Kur njeriu me veten e tij do mendon që të divorcojë, por nuk e divorcon, nuk quhet divorc. Gjithashtu ka treguar që një person shkon te Said ibn Xhubeiri dhe e pyet për gruan e tij. Thotë vjen shejtani dhe më jep vezvese që ta divorcoj. Dhe I tha Said ibn Xhubeiri, nuk e asnjë probleme për kësaj gjëje përderisa ti nuk e folur dhe nuk e ke treguar këtë gjë dikujt tjetër. Nuk e ke treguar dikujt që unë kam ndar gruan se ndaj gruan time. Ky është mendimi I parë, dhe mendimi I dytë është mendimi I tyre që thonë që më një herë sa ta synojë njeriu këtë gjë, divorcohet gruaja e tij. Mendimi I parë është më I saktë, mendimi I dytë domethënë normalisht është larg dhe është domethënë goxhë vështirë domethënë. Plusi nuk ka argumente fetare që mbështesin, nuk është thjesht ide që është vështirë. Edhe subhanallahu mendime të tilla si punë këtij. Allahu mëshiroft ata dietar që kanë pasur, me të vërtetë doin që e fusin një shumë vezvese. Edhe çështje të tilla un kam parë edhe te çështja e namazit, çështja e niyetit, për shkak të mëdhëvi Shafi, është një çështje e tillë që niyeti duhet bër as përpara se të fillosh tekbirin fillestar dhe as mbrapa, por duhet më një herë me tekbirin fillestar. Nëse nuk e bën më një herë niyetin, nuk quhet namazi. Edhe po të shikosh Shafit, ata që ndjekin mëdhëvi Shafin këtë çështje kanë shumë probleme me vezveset e shejtanit. Ka mundësi për shumë robi kanë pa vet, I ngret duart namaz, Allah ul prap. Nuk erdhi niyeti. Pastaj ngret përsëri. Dhe kam pas parë, kur kam qenë në Siri, subhanallahu, kam pas parë njerëz, ne bëheshim gati për të rënë në ruku, ai akoma nuk kishte marrë tekbir. Duhej disa herë, Allah, mbyll të syt, Allahu Akbar. Pastaj në fund fare Allah, kur ne ishim gati për të rënë në ruku, ai hynte dhe lidhej me ne dhe vinte në kohë, nuk vinte më vones. E gjithë kjo për shkak të këtyre, domethënë gjëra, në një kohë që kjo s'ka lidhje me fenë islame. Po të shikosh për shumë në kohën e Profetit sallallahu alajhi wasallam sahabët çak, kshu bënin këto forme? A ka një argument për shkak që niyeti nuk duhet asnjë përpara, asnjë më mbrapa? Ç'është niyeti në të vërtetë? Domethënë Sheikhul Islam Temie
Ka thënë një fjalë të çuditshme lidhur me njërin, thotë, sikur njerëzit të urdhëroheshin që t'i bënin veprat e tyre pa niyet, kjo do ishte diçka e pamundur për ta. Thuaj një personi bëje një punë, po bëje pa asnjë qëllimi fare. Kjo më vërtet do ishte një punë shumë e vështirë. Kështu që njeriu normalisht kur shkon për të falur, e ka niyetën me vete. Mirë, por shumica e njerëzve ose një pjesë e njerëzve nga ignoranca kujtojnë se niyeti është diçka e veçantë që duhet ta sjellë njeriu me forcë. Kupton? Por ne do fillojmë pastaj vezvesën. Në këtë rasti, këtu mendojnë që më një herë sa të shkojmë ndërmend divorci, quhet divorcuar. Po 3 herë ka, 3 herë, një herë, 2, 3, po pastaj s'ka më grua, iku. Kështu shkatron familjet, pastaj shkatron familjet e muslimanëve. Shi mendimi më i saktë, mendimi i parë në bazë të argumenteve fetare, gjithashtu edhe ky është mendimi i Ahmedit, ka pyetur Ahmedin dhe i kanë thënë për një person që në veten e tij thotë gruaja ime është e divorcuar. Në veten e tij, pa e shprehur. Dhe nuk ka folur, thotë. A është divorcuar? Tha, jo, përderisa ai nuk e ka shprehur dhe nuk i ka lëvizur buzët ta shprehë këtë gjë. Gjithashtu një gjë ka transmetuar dhe Abu Daudi nga Imam Ahmedi për një person i cili domethënë i vin vezvesën në zemër të tilla, thonë nuk shpresoj se që nuk ka problem për tyre, thonë nuk quhet divorc, domethënë. Kjo është çështja e dytë. Çështja e tretë. Dietarët fjalët e divorcit, kur njëri thotë gruas je divorcuar, je ndarë, i kanë ndarë në dy kategori. Kategoria e parë janë ato fjalë të cilat janë të qarta. Janë të qarta, deri në atë grad që njeriu nuk thuhet për to ku e kishe qëllimin tin to, çfarë deshe të thuash me to. Edhe ka fjalë të cilat nuk janë të qarta. Edhe ka nevojë që njeriu të pyetet, çfarë kishe për qëllim me to? Ato fjalë në të cilat njeriu nuk pyetet çfarë kishe për qëllim me to, në ato njeriu domethënë nëse shkon çështja e tij te gjykatësi ose gruaja vetë dëgjon, ajo quhet divorc pa menjashme. Ndërsa në ato fjalë të cilat përmbajnë më shumë se një kuptim, pyetet njeriu çfarë ke për qëllim me to dhe në bazë të qëllimit të tij gjykohet. Shembulli i fjalës parë është kur njeriu i thot gruas në gjuhën arabe thotë anti taliq. Do të shprehim, do të tregojmë në gjuhën shqipe inshallah. Taliq, fjala më si thosh më e fortë që mund të shprehim në gjuhën shqipe që themi besoj se mam kuptim tjetër përveç se kësaj që themi në arabisht, është fjala divorc. Nuk di domethënë në gjuhën shqipe që fjala divorc përdoret në kuptim tjetër. Kështu që është fjalë domethënë që përdor kur i thon gruas je divorcuar, domethënë vetëm se këtë lloj kuptimi. Këtë unë mendoj, Allahu di më mirë. Kjo është gjuhën tonë, sepse kjo nuk është gjuhë Kur'anit dhe normalisht domethënë kjo ka nevojë për ijtihad për të gjetur se kush është fjalë më përshtatshme që njerëzit përdorin më shumë dhe nuk kuptojnë për kësaj asnjë lloj fjale tjetër. Kurse fjalët të cilat janë domethënë më shumë se i kuptim, është për shembull kur i thot burri gruas të kam lëshuar. Ik në shtëpinë tënde. Çështjen e ke ti në dorë, bëj çfarë të duash. Kupton? Ose të kam larguar. Ose i thot për shkak martohu me dikë tjetër. Kupton? Martohu me dikë tjetër. Ose je haram për mua. Këto fjalë, domthonë tek dietarë, domthonë përmbajnë më shumë se një kuptim. Në të gjitha gjuhët, jo vetëm në gjuhën arabe. Për këtë arsye, nëse njeriu shpreh një fjalë tillë, nuk quhet që e ka divorcuar gruan derisa të pyetet ku kishte qëllimin. Nëse ai ka pasur për qëllim këtë fjalë divorc, atë kjo quhet një. Nëse nuk ka pasur për qëllim divorc, atë nuk quhet divorc fare. Kurse tek e para nuk pyetet njëri ke pasur për qëllim divorc apo jo, sepse kjo është fjalë e qartë që për saj kupton vetëm divorci. Vetëm në raste të veçanta, si rasti treguam më sipër, ku gjykojnë rrethanat që njeriu ka pasur për qëllim diçka tjetër. Kurse tek e dyta, tek kategoria e dytë, gjithmonë pyetet njëri për niyetin që ka pas. Çfarë niyeti ke pas me këtë lloj fjale? Tek kategoria e parë, nuk pyetet njëri çfarë niyeti ke pas. Vetëm në raste tepër të rrallë si rasti i personit i cili donë ta lavdëron gruan e vet dhe i tha Khaliyetun Talib, je e liruar, nga litarët, si punë devës, donë je e lirë, domethënë. Edhe ajo, domethënë, mendoi që ky po e divorcon. Është një njëjtë fjalë që përdor me më shumë se një kuptim. Qartë? Ka thënë Ibn Qayyim lidhe me këtë lloj kategorizimi që kanë bërë dietarët. Ka thënë, kjo lloj ndarje e fjalëve të divorcit në fjalë të qarta dhe fjalë të paqarta, edhe pse është ndarje e saktë, sipas origjinës, por ajo ndryshon nga personat, nga vendi dhe nga koha. Kështu që ky nuk është një gjykim stabil në vetvete. Sepse mbase një fjalë mund të jetë e qartë për disa njerëz dhe e paqartë për të tjerë. Mund të jetë e qartë në një kohë dhe e paqartë në një kohë.
Mund të jetë i qartë në një vend, e pa qartë në një vend tjetër. Edhe pse flas një gjuhë. Për këtë arsye, domethënë gjykimi këtu në këtë rasti ngelet tek vendi ku jeton njeriu. Kjo është e para. E dyta, në vetë fjala talaq që kanë treguar dietarët, fjala talaq në vetveten gjuhën arabe është një fjalë e cila, domethënë është një fjalë më të qarta, sipas dietarëve nuk përmban kuptim tjetër përveç fjalës, domethënë në këtë rast kur njeriu ja thot me dinit plot gruas si antitali, thotë për shkak. Ndërsa fjalët e tjera, pasi siç përmendëm më sipër, ato përmbajnë më shumë si kuptim dhe njeriu normalisht kur shpreh një diçka të tillë nuk quhet divorc derisa të pyetet çfarë niyeti ka pasur me atë fjalë që ka shprehur. Gjithashtu kjo çështja që është më pas kësaj çështje na takon neve, a lejohet që njeriu të divorcojë gruan jo në gjuhën arabe? Mund të thotë jo gruan, mos i thotë gruas që janë të talek në arabi, po të thotë ti je divorcuar shqip. Quhet është treguar nga Hasan al-Basri, nga Ibrahim an-Nakhai, nga Imam al-Shabi që nëse personi i thot gruas së tij në një gjuhë huaj, ti je divorcuar, ky divorc është i pranuar, thotë. Është divorc i pranuar. Edhe gjithashtu Imam Shabi ka thënë nëse burri i thot gruas së tij beheshtum, është një gjuhë tjetër, jo një gjuhë arabe. Thotë ajo konsiderohet divorcuar, thotë. Është një gjuhë tjetër në cilën shprehet divorcin në gjuhë huaj, thotë, quhet e saktë. Kjo bëhet fjalë kur njeriu e shpreh në gjuhë huaj fjalën dhe e kupton se çfarë kuptimi ka kjo fjalë. Kështu që në këtë rast, domethënë, nëse një person i thot gruas tij në gjuhë jo arabe, në gjuhën jo arabe, je divorcuar, kjo quhet normalisht saktë. Kjo është për sa i përket ndarjes së fjalës se ka raste për shkak njeriu mund të zgjidhë me gruan e tij, e thot gruas ik shpitate, më radh, e kupton, i thot shko merr plaçka, çoj në shtëpi. Nëse ai ka për qëllim këtë lloj fjalë divorc, ky quhet divorc. Dhe këtë di ai. Ne nuk futem në zemër ti. Normalisht pyetet burri, i thuhet burrit, çka kishe për qëllim? Po qesa i thot, kisha për qëllim, domethënë ta trem gruan, nuk kisha për qëllim ta divorcoj. Thjesht desha ti në shtëpi vetëri sa kohë që të kthjellohet. Nuk quhet divorc. Por nëse ai ka pasur për qëllim në zemrën e tij divorc, e thot jo, unë nuk kam pasur divorc. Ai mund të gënjejë neve, kurse Allahu s'e gënjen. Domthonë nëse ai ka divorcuar në këtë lloj forme 3 herë, ajo s'është më grua e tij. Edhe pse ne pa më një ash nuk e gjykojmë këtë lloj gjë sepse ne do të pyesim atë për niyetin që ka pas. Për niyetin që ka pas kur ka shprehur këtë lloj fjale. Kështu që nëse ai gënjen, ai quhet gjunafçar, edhe quhet që po jeton në immoralitet, edhe ma përgjegjësinë ai tek Allahu, ndërsa gruaja nuk ka asnjë përgjegjësi tek Allahu subhanahu wa taala. Kjo është çështja e tretë. Çështja tjetër. Kur personi nuk e divorcon gruan, por i thot gruas, zgjidh ti për veten tënde. Çfarë dëshiron? Dëshiron të jetosh me mua apo dëshiron të ndahesh? A quhet kjo ndarje apo jo? Domethënë për këtë çështje, domethënë është treguar në Kur'an, ka treguar Allahu subhanahu wa taala, thot kulli azwajik, thot profeti sallallahu alaihi wasallam, kulli azwajik in kuntunna turidna al-hayata ad-dunya wa zinataha fata'alayna umatti'kunna wa sarrihkunna sarahan jamila. Thot thuaj grave të tua, nëse dëshironi jetën e kësaj bote edhe bukurinë e saj, ejeni që t'u jap juve një plaçk të kësaj dynjaje, edhe t'u lëshoj juve me një lëshim të mirë. Ky ajet tregon domethënë që lëshimi është diçka, edhe zgjidhja është diçka tjetër. Sepse çfarë do të thonë fare, thonë, nëse dëshironi jetën e kësaj dynjaje, atëherë do t'u lëshoj. Domethënë i thot profeti sallallahu alajhi wasallam gruas tij, i thot a dëshiron të rish me mua apo dëshiron që të ndaj të jetosh në këtë jetë, domthonë siç dëshiron ti? Me këtë lloj fjale që i ka thënë profeti sallallahu alajhi wasallam grave të tij, çdo njeri prej tyre nuk quhet të ndar, derisa ajo të zgjedhë. Pastaj nëse zgjedh, këtu kanë diskutuar dietarët. Zgjedhja e saj quhet divorc apo nuk quhet divorc derisa ta ndaj burri ata? Kjo është çështja më që është diskutuar mes dietarëve. Domethënë nëse burri thot gruas zgjidh për veten tënde, në këtë lloj forme nuk quhet divorc, derisa gruaja zgjedhi. Kur gruaja zgjedhi, pasi këtu ka dy mendime dietarësh, dhe kjo fatikisht varet nga qëllimi që ka pasur burri në këtë rasti. Për këtë është transmetuar nga Aisha radhiyallahu anha, thotë: "Na la neve profeti sallallahu alaihi wasallam që të zgjedhim, dhe ne zgjodhëm Allahun dhe të dërguarin e tij, dhe nuk na e konsideroi këtë asgjë." Nuk e konsideroi divorc faktin që profeti sallallahu alaihi wasallam i tha grave të tij zgjidhni. Nuk quhet divorc. Derisa gruaja zgjedhi, dhe pastaj transmetuan në transmetim tjetër, po këtë hadithi thotë, kështu bëri profeti sallallahu alaihi wasallam, thotë Aisha, edhe me gratë e tij të tjera,
siç bëri me mua, dhe nuk e konsideroi kur u tha grave të tij zgjidhni, nuk e konsideroi divorc, sepse ato zgjodhen ata, nuk zgjodhen dynjan. Domethënë ai ishte justifikon këtu faktin që ky nuk e quhet divorc sepse ato zgjodhen profetin sallallahu alajhi wasallam. Domethënë që nëse do të zgjidhnin dynjan, kjo do konsiderohet divorc. Domethënë sikur profeti sallallahu alajhi wasallam u thoshte atyre, po qesë dëshiron divorc, je divorcuar. Prandaj dietarët kanë thënë kur burri i thot gruas, zgjidh, nëse dëshiron divorc e divorcuar, nëse gruaja thot dua divorc, quhet e divorcuar. Nëse burri thot gruas, zgjidh, nëse dëshiron unë do të divorcoj, dhe nëse dëshiron jo, nëse dëshiron të rish rri, ky nuk quhet divorc nëse gruaja zgjidh divorcin. Pse? Se nuk i tha gruas je divorcuar po qëse zgjidh divorcin, por i tha do të divorcoj, domethënë i premtoi, do të. Kështu që bëhet dallimi kur burri i premton dhe kur burri ja ndan të prerë. I thot je divorcuar. Kur i thot zgjidh, po qëse dëshiron të rish me mua ose për ndryshe je divorcuar. Në këtë rast nëse gruaja zgjidh divorcin, quhet një divorc. Ndërsa nëse i thot zgjidh, nëse ti nuk dëshiron të rish me mua, unë do të divorcoj, ka thënë dietar ky quhet domethënë premtim, edhe atëherë ai e ka në dorë, po të dëshirojë divorcon, po të dëshirojë e mban. Kjo është çështja tjetër, çështja mbas kësaj është kur njeriu dyshon të çështja e divorcit. Dyshon në dy pika. Pika e parë është dikush mund dyshoj e ka divorcuar gruan ndonjëherë apo jo. I vjen shejtani edhe zesë, mbas mund ta kesh divorcuar thotë. Ose disa persona mund dyshojnë thotë për shkak sa herë kam divorcuar. Shejtani thotë që ke divorcuar 3 herë. Mendim vjen edhe që 3 herë ke ndarë thotë. Kurse ky me mendje thotë ka mundsi 2, ka mundsi 1, i duken disa fjalë sikur janë divorce dhe ja egzageron dhe shejtani. Ktu ka dy mendime dietarësh. Shumica e dietarëve mendimi doin që njeriu hecën me atë që është e sigurt dhe nuk largohet nga e sigurta vetëm se për një fakt të sigurt si ai. Dhe ky është një rregull në Islam, të cilin e ka vendosur Islami në të gjitha çështjet e fesë. Nuk flitet tu vetëm për çështjen e divorcit. Dhe ky rregull është që dyshimi, domethënë nuk e zëvendëson sigurinë, përkundrazi siguria largohet vetëm se me siguri. Domethënë, shembull për këtë, nëse një person ka marrë abdes, është i sigurt që ka marrë abdes. Mirë, por nuk i kujtohet tash a e ka prish apo nuk e ka prish abdesin. Si kujtohet? Atëherë ne themi përdesë ky dyshon e ka prishur apo nuk e ka prishur abdesin. Ky çfarë quhet? Ky quhet abdes. Po nëse ky për shkakun e ka prish me të vërtetë abdesin, edhe ky nuk e mban mend. Si thoni në këtë rast? S'ka përgjegjësi për Allahut. Sepse domethënë urdhat në Islam janë lidhura me logjikën dhe ky në logjikën e tij nuk e kujton. Dhe nuk ka siguri të plotë që ky e ka prish abdesin. Përderisa ky është sigurt që ky ka marrë abdes dhe nuk i kujtohet që e ka prish abdesin, ky konsiderohet me abdes të plotë. Edhe sikur ky në të vërtetë ka prish abdesin dhe ti s'kujtohet, ky tek Allahu është i pastër, namazi i tij është i saktë 100%. E njëjta gjë thuhet kur një person është duke u falur dhe vallahi këtë çështje vëllezër janë shumë të rëndësishme për të larguar vezveset e shumta që vijnë njeriu. Një person është duke u falur. Edhe i duket sikur i lëviz diçka nga poshtë dhe sikur i prish abdesi duke i dalë gazra. Kështu i duket njeriu. Dhe profeti sallallahu alajhi wasallam na ka dhënë një rregull të përgjithshëm të çështjes që njeriu të jetë i qetë, thotë të mos largohet nga namazi derisa të dëgjojë zë ose të ndjej erë. Domethënë, jo çdo lloj dalje konsiderohet prish abdesi. Pse? Sepse ti sigurove që doli, mbase ti thon unë jam i sigurt që doli, por në të vërtetë ai mund të vezës nga shejtani, se vezës nga shejtani arrin tek njeriu në grada, domethënë del në shmenduri. I duket njeriu sikur shikon gjëra, domethënë me të vërtetë mund të shikoj shejtanin. Duket sikur e prek dikush nga poshtë. Domethënë duket sikur dalin gjëra. Prandaj dhe Islami ka vënë një kufi të qartë. Mos u largo nga namazi, dhe kur duket sikur të shprish abdesi, derisa të dëgjosh zë ose ndjesh erë. Këto janë kufiri, domethënë që poshtë ti kufirit, po qëse ti të duket sikur doli diçka, më radh, mos dil.
ose në këtë rast dil, ose në një këto dy raste, ose kur djesh z, ose kur djesh er, e gjithë kjo për larguar vezveset. Kështu që sipas këtij hadithi dhe argumenteve të tjera, del si rezultat do që njeriu sigurinë e tij që ai ka abdes nuk e prish, vetëm se me një siguri të re, e cila kjo sigurësia rrihet në këto dy raste që ka treguar profeti sallallahu alajhi wasallam në çështjen e abdesit. E njëjta gjë është divorci. Nëse ti je i sigurt që se ke divorcuar gruan asnjëherë, ose ke divorcuar vetëm një herë, edhe dyshova, a e ke thënë dytën ose ke thënë të dytën, ose e ka thënë tretën ose ke thënë tretën, origjina është që ti e ke thënë numrin e pakët, kurse për më të shumtin s'e di. Nuk je i sigurt. Atëherë konsiderohet 2. Domethënë nëse ti je i sigurt për 2, nëse je i sigurt vetëm për 1. Nëse nuk je i sigurt, duke sigur ke divorcuar një ose se ke divorcuar asnjëherë, nuk ke siguri që të kesh divorcuar, s'quhet asnjë, quhet 0. E qartë? Kjo domethënë është rregulli i përgjithshëm që kanë vendosur dietarët dhe ky është mendimi i shumicës dietarëve. Edhe në çështën e divorcit, njeriu domthon konsideron atë që është më e sigurt. Dhe e njëjta gjë është tek namazi. Nëse një person ka falur 3 rekat namaz dhe nuk është i sigurt a e bëri të 4 apo nuk e bëri të 4, çfarë do të bëj? Në këtë rast ky do të konsiderojë atë që është më e pakta, më e sigurt. 3. Dhe kjo bëhet fjalë në raste normale, ndërsa kur njeriu kalon në vezvese, edhe i bëhet kjo gjë për ditë. Për ditë ti duket sikur ky fal 3 rekat, nuk fal 4. Atëherë ky e konsideron namazin e tij të plot, dhe ky nuk ka përgjegjësi për Allahu subhanahu wa taala, sepse ky është njeriu që ka probleme. Ka probleme. Ai sa ka njerëz që mund ta falin namazin në ditë 40 herë nga vezveset e shumta, edhe kanë treguar dietarë që këta njerëz në këto momentesh nuk e kanë detyrë namazin. Mos u duket çudi, se njeriu po arrit në këtë grad, domethënë e ka kaluar nga çmenduria. Para kanë treguar që një dietar, shkon një person, një dietar i thotë, unë zhytem në ujë për të marrë gusul, zhytem i gjithë i thotë. Dhe kur dal më duket sikur një pjesë e kurrizit thotë nuk është lagur. Dhe i thotë ti nuk e ke detyrë namazin, i thotë. Mi çmendur thotë. Jo më vërtet, kjo është më vërtet, nuk është për pas, domthonë diçka për të qeshtur më, sepse po qesë njëri zhytet i gjithë në ujë, dhe akoma i duket sikur nuk është lag një pjesë e trupit, domthonë sa më rregull në trut. Kështu s'ka detyrë namazin ky person, domthonë. Ti është falur, i falet të Europë, edhe që nuk i fal të tjerëve. Ndërsa mendimi i dytë në këtë çështje është mendimi i Imam Malikut dhe Imam Shafiut. Ata të dy janë me mendimin që nëse personi dyshon e ka ndar gruan 1 herë apo 2 herë, ose e ka ndar 2 herë apo 3 herë, e sigurta është 2, e pa sigurta është 3. Imam Maliku dhe Shafiu thotë, më mirë është njëri ta konsiderohet plot, 3. Për siguri thotë. Domthonjë që të jetë domthonjë sa më i rezervuar, domthonjë që të ruhet nga e dyshimta. Por fatikisht kjo nuk është saktë, edhe pse ne i respektojmë ta dietarët, themi Allahu më shiroft. Por arsye se kjo domosdoshmë është me të vërtetë një gjë që hap portën e vezveseve të njerëzve dhe nuk përputhet me argumente fetare. Shëmendimi i saktë që njeriu e ndërton tek e sigurta dhe nuk largohet për këtë sigurtë derisa të vërtetohet e kundërta e saj në formë të sigurt. Ky është rregulli i Islamit në të gjitha fushat e në të gjitha ligjet e Islamit. Ky shembull për shembull tregon një shembull tjetër që ta kuptoni për këtë rregull. Nëse ne jemi në muajin Shaban, dhe dolëm për të shikuar hënën. Data 29 Shaban, dalim për të shikuar hënën, ka re. Hëna nuk u pa sepse ka re. Ka mundësi ka dalë. Mi por rreth sa lejohet të shikojmë. Çfarë të bëjmë, ta agjërojmë të nesërm si ditë parë të Ramazanit apo jo? Nuk lejohet ta agjërojmë. Pse? Sepse e sigurta është ne jemi në Shaban. Dhe ne nuk largohemi nga kjo e sigurt derisa të sigurohemi që ka hyrë Ramazani. Dhe ne këtë lloj sigurie nuk e arritëm dot, sepse subhana kishte re dhe Allahu më dhur nuk na ka bërë detyrë që ne t'i largojmë rejet. Por na ka bërë detyrë që po qesë të rejtë ndarguara, vetëm ta shohim me syrin e lirë hënën. Kjo është domosdoshmë detyra jonë. Dhe nëse nuk kemi mundësi ta shohim, atëherë të sigurohemi që ka hyrë muaji Ramazani duke plotësuar 30 ditë nga Shabani. Edhe ky lloj ligji, tash ky lloj rregulli është të gjitha fushat e fesë talla. Edhe që të çështja e divorcit diçka e tillë thuat. Çështja tjetër, çështja e asaj quhet el-idda ose ideti themi në shqip, por këtu po thonë një fjalë el-idda, është koha e pritjes së gruas, është kohë pritja e gruas mbasi ajo divorcohet. Kur gruaja divorcohet, i thot burri saj që je divorcuar ose je ndar.
ose je shkurorzuar, ose i thotë ik në shtëpinë tënde, edhe ka për qëllim anë kësaj fjale që domun ta divorcoj. Atëherë ajo duhet presë një kohë të caktuar, e cili quhet el-idda, të cilën e ka vendosur Allahu i Madhuar në Kur'an dhe profeti sallallahu alaihi wasallam në hadithe sakta. Ka thënë Allahu i Madhuar në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu idha tallaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsul 'iddah." O ti profet, kur ti divorconi ju gratë tuaja, divorcojini ato përpara idetit të tyre dhe llogariteni idetin. Dhe llogaritja e kësaj kohës idetit, ose marrin konsiderat dhe mbështetja në këtë lloj gjëje, kjo është në idetit, domethënë konsiderimi i idetit është detyrë sipas ligjit të Kuranit, të Sunetit dhe ixhmaut të ummetit islam. Mirë, po kjo kohë pritje, ky ideti ndryshon, domethënë te gratë, ndryshon në sipas llojit të gruas që divorcohet. Edhe ne kemi shembull për këtë. Së pari, gruaja e cila sapo është martuar, është bërë akti i martesës për të, por burri nuk i është afruar asaj dhe as nuk e ka prekur ata. Thjesht ka bërë akti i martesës me të. Nëse burri divorcon këtë grua, sipas ligjit islam, kjo nuk ka kohë pritje. Nuk ka kohë pritje për të fare. Menjëherë sa i thotë je divorcuar, ajo konsiderohet për të grua e huaj. Ka thënë Allahu i Madhuar në Kur'an: "Ya ayyuhalladhina amanu idha nakahtumul mu'minati thumma tallaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna fama lakum alayhinna min 'iddatin ta'taddunaha." O ju që keni besuar, kur ju të martoheni me besimtarët, më pas ti divorconi ato përpara se ti prekni ato, atëherë ju nuk keni kundrejt tyre iddet. Domethënë nuk keni ju të drejtë që të detyroni ato të presin një farë kohe. Do që nuk ka idet për gruan e cila sa është bërë akti i martesës për të dhe burri e divorcon përpara se ta prek ata. Nuk ka idet për të, nuk ka kohë pritje për të. Ky është rasti i parë. Rasti i dytë. Kur gruaja martohet, bën aktin e martesës me burrin e saj. Dhe përpara se ta prek burri i saj, para se ta afrohet tek ajo, atëherë burri vdes. Kush është kopritja e saj kësaj gruaje? A konsiderohet kjo njësoj si gruaja të cilën ka prekur burri i saj? Do të presi, sa do të presi qyshe më radh? Për këtë ka thënë Allahu i Madhuar: "Walladhina yutawaffawna minkum wa yadhuruna azwaja yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa 'ashra." Edhe ata të cilët vdesin ndër ju, thot Allahu i Madhuar, edhe lën gra, lën gratë të tyre, bashkëshortët e tyre. Ato presin 4 muaj e 10 ditë. Domethënë këtu Allahu i Madhuar ka treguar që lën gratë dhe grua quhet çdo grua e cila është bërë akti i martesës së saj, ai quhet bashkëshorte, përderisa njeriu ka bërë akt martesë me të. Edhe pse nuk e ka prekur, ai quhet grua e tij dhe nëse vdes, ajo ka bërë detyrë të presi 4 muaj dhe ditë. Edhe për të është transmetuar një hadith, të cilin e ka treguar Abu Dawudi dhe Tirmidhiu në saj, është hadith i saktë se një grua u martua dhe i vdiq burri i saj. Para se ai të vendosi mehrin e saj, para se ai takon asaj, edhe përpara se ta prek atë. Edhe shkuan tek Abdullah ibn Mas'udi, njerëzit e saj rreth 1 muaj rresht. Shkonin dhe e pyesin: "Çfarë të bëjmë?" Edhe ai nuk u jepte fatva, sepse nuk dinte një argument të saktë lidhur me këtë në veçantë, sepse vërtet u thuhet na jetë për gratë, po ky thoshte kjo nuk është tamam grua, se grua tamam është kur burri e prek dhe afrohet gruas së tij. Kjo është as kështu. Dhe për ne kishte rënë në dyshim të vëmë Mesudi. Pastaj mas 1 muaj u tha: "Unë mendoj", tha, "që kësaj gruaje i takon mehri i saj", domthon paja që ka vendosur Allahu për gruan. Pa e shtuar dhe pa e paksuar si gratë që janë në nivelin e saj thot. I takon trashëgimia prej burrit të saj, edhe pse nuk e ka prekur. Edhe ajo duhet presi kohën e duhur që pret gruaja kur i vdes burri, që është 4 muaj dhe ditë. Pasi e dha këtë lloj gjykimi Abdullah ibn Mas'udi, doli një personi që quhet Ma'qil ibn Sinan al-Ashja'i, edhe dëshmoi se profeti sallallahu alaihi wasallam ka gjykuar për një grua që quhet Barwa bint Washiq, ka gjykuar me të njëjtin gjykim si Abdullah ibn Mas'udi. Edhe thotë Abdullah ibn Mas'udi se nuk jam gëzuar një herë mbas islamit tim, siç jam gëzuar thotë me këtë lloj gjykimi që nxorra i cili u përputh me gjykimin e profetit sallallahu alaihi wasallam. Në ky gjykim për gruan, për gruan të cilin se ka prekur burri i saj dhe ka vdekur.
3. Kur gruaja divorcohet dhe është shtatzan. Kur gruaja divorcohet, kur ajo është shtatzan, atëherë, domethënë, kohë pritje e saj është derisa ajo të lindi. Ka thënë Allahu më dhuron Kur'an, "O ulatul ahmali yajluhunna yadhana hamlahunna." Dhe ato gra të cilët janë shtatzan, kohë pritja e tyre është derisa të lindin. Gjithashtu gruaja e cila, domethënë, është shtatzan dhe burri i saj vdes. Utë e para tham kur gruaja është shtatzan dhe burri divorcon, tash kur gruaja është shtatzan dhe burri vdes. Në këtë lloj rasti, na është treguar një hadith, në i cili domthon ideja e tij është që gruaja në këtë lloj rasti pret derisa të lindë, dhe po që sa ajo lind, sado pak të jetë kjo kohë lindje, ajo mbas asaj mundet domthon që të quhet grua huaj dhe mund martohet me këtë doj. Dhe për këtë është transmetuar hadith nga Subeja al-Islamie, se ajo domthon ishte në kohën e lehonis, më një herë mbasi vdiq burri i saj, domthon disa net mbas vdekjes burrit i saj kalon kohë lehonis, që lindi. Edhe shkoi tek profeti sallallahu alaihi wasallam dhe i mori atë leje për të martuar dhe i dha leje profetit sallallahu alaihi wasallam dhe u martua. Disa ditë mbas, domethënë vdekjes të burrit të saj, dhe ajo lindi më një herë dhe do dolën kohën e kaloi atë periudhën e lindjes. Dhe profeti sallallahu alaihi wasallam i dha leje asaj. Dhe ky është mendimi i shumicës dietarëve që gruaja, nëse i vdes burri i saj dhe ajo është shtatzan, kohë pritje e saj është që të lindi. Edhe pse kjo kohë pritje mund të jetë më e shkurtër se 4 muaj dhe ditë. Sepse bëhet fjalë që vdiq. Kurse Ibn Abbasi është me mendimin që gruaja, nëse është shtatzan edhe i vdes burri, ajo do presi me kohën, domethënë me kohën më të gjatë. Domethënë nëse shtatzania zgjat më shumë se 4 muaj dhe ditë, do të presë derisa të lindi. Nëse shtatzania zgjat më pak se 4 muaj dhe ditë, do presë 4 muaj dhe ditë. Ky është mendimi i Ibn Abbas, por ky nuk bie në kundërshtim me hadithin e profetit sallallahu alajhi wasallam, është mendimi që është treguar te hadithi më i saktë. Pika tjetër është kur gruaja është, kjo shumicë grave është gruaja që ka perioda dhe burri e divorcon atë. Atëherë, kjo do duhet presi, siç kanë treguar dietarët, thalathata quru, është treguar në Kur'an thalathata quru, 3 quru. Dietarët kanë rënë kontradiktë kush qëllimi i fjalës quru. Disa dietarë kanë thënë që quru domethënë janë periodat. Disa tjerë kanë thënë është pasërtia. Edhe që këtu pastaj kanë rënë kontradiktë dietarët, edhe mendimin e parë, domethënë është Umar ibn Khattabi, Abdullah ibn Mas'udi, gjithashtu Ali ibn Abi Talib, edhe një grup sahabësh, të cilët thonë që gruaja e cila divorcohet dhe është prej grave që kanë perioda, ajo duhet presi 3 kohë periodash të kalojnë, nga fillimi deri në fund. Dhe nëse dhe burri ka të drejtë ta kthejë brenda këtyre 3 periodave, nëse është në ndarjen e parë ose dytën, ta kthejë përpara se ajo të lahet nga mbarimi i periudhës së tretë. Nëse një person e divorcon gruan e tij në kohën e pasërtisë, nuk e ka prekur. Edhe kalon periudhën e parë, kalon të dytën. Edhe në fund të tretës, përpara se të lahet, i thot asaj je e kthyer. Ajo që gruaja e tij. Edhe në mendimi i dytë është që në ajetin Kur'anit që thotë Allahu thalathata quru, 3 quru, ka për qëllim quru pasërti. Në 3 kohë pasërtie. Por ky mendim nuk është aq i saktë, mendimi i parë është më i përafërt, sepse atë do të mbështesin disa hadithe. Edhe gjithashtu ky është gjykimi i domethënë Omerit radhiyallahu anhu dhe Aliut radhiyallahu anhu, që për cilët na ka udhëzuar profeti sallallahu alajhi wasallam që të ndjekim sunetin e tyre. Edhe mendoj ndonjë që ky mendim është më i përafërt me të vërtetën se mendimi i parë, se është transmetuar gjithashtu se profeti sallallahu alajhi wasallam e ka përshkruar fjalën perioda duke thënë qarra. Qarra është një si fjalës quru. Në një hadith të cilin ka thënë një gruaje, i ka thënë asaj që qëndro, domethënë në kohën e thot ejama aqra'iki, thot qëndro në kohën kur ti domethënë ke periodat dhe mos u fal. Edhe ka quajtur periudhën gjuhën arabe aqra, siç ka treguar Allahu në Kur'an. Kështu që mendimi i saktë është që kur thot Allahu më dhuar thalathat e quru, qëllimi është 3 perioda. Prandaj kjo do të thotë që gruaja e cila ka perioda duhet pres
3 perioda. Mbas asaj, ajo konsiderohet gruaja e huaj për burrin e saj i cili kishte divorcuar. Mbas të kalojnë të 3 periodat. Kjo është për sa i përket gruas e cila ka perioda. Ndërsa e gruaja të cilët janë ndërprer perioda ose nuk ka perioda, ajo pret 3 muaj. Këtë gjë ka treguar Allahu subhanahu wa taala në Kur'an. Thotë wala yasna min al-mahidh min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna 3 ashhur. Thotë, dhe ato gratë të cilat e kanë humbur shpresën prej periodës, që nuk u vin periodat më. Thotë ato nëse, domethënë in irtabtum, nëse nuk dyshon, nuk e dini si mund t'i ndanë ato kohën e tyre, thotë atëherë koha e tyre, ideti i tyre është 3 muaj. Domethënë Allahu më dhuar në vend të periodave, po të kishin, ka vendosur 3 muaj. Për këtë arsye themi që gratë që kanë perioda, koha e pritjes tyre matet me perioda, kurse ato që nuk kanë perioda, koha e tyre matet me muaj, 3 muaj. Gjithashtu, rast tjetër është kur gruaja i kërkon burrit divorc. I thot gruaja e burrit, "Më divorco." E treguam në fillim mësimin e parë që nëse gruaja i kërkon burrit divorc, kjo varet nga domethënë kur gruaja i kërkon burrit divorc, nëse burri i jep divorcin gruas, atëherë në mendimin më të saktë dietar ky konsiderohet një divorc. Edhe këtë gjykim e ka dhënë Uthmani radhiyallahu anhu, edhe është transmetuar gjithashtu se profeti sallallahu alajhi wasallam ka dhënë një gjykim të tillë për një grua e cila quhet Rubej bintu Mi'wad ose bintu Muawidh, ka dhënë një gjykim të tillë se ajo kërkoi divorc prej burrit të saj, edhe i divorcoi, edhe pritja e saj ishte gjithsej një periudhë. Nuk është pritje në këtë rasti, nuk është 3 periudha, por është një. Për arsye sepse kërkimi i divorcit nga ana e gruas nuk quhet divorc, në të vërtetë po quhet khula. Dhe khula është një lloj anullimi i aktit të martesës, sepse ajo që kërkon divorc në këtë rast është gruaja. Prandaj edhe sipas gjykimit që ka dhënë Uthmani radhiyallahu anhu, edhe asaj që ka treguar vetë profeti sallallahu alajhi wasallam, është që gruaja në këtë rast pret vetëm një periudhë dhe kur mbaroi kjo, ajo konsiderohet gruaja huaj për burrin e saj. Edhe pika e fundit është çështja që kur burri divorcon gruan. Dhe vallahi këto çështje duken pak si të ftohta kështu, sepse njeriu domethënë janë të vështira, por vallahi këto janë shumë të rëndësishme. Dhe këto janë ligjet e Allahut, që duhet i di çdo musliman. Edhe kemi dëgjuar raste, jo një, më shumë se një. Disa raste kemi dëgjuar që njerëz nuk i dinë këto. Dhe sa shoqëri e vogël shoqëria jonë islame këtu. Nuk i dinë të ligje. Ka raste burri divorcon gruan dhe nuk di çfarë do të bëjë me ta. Sa do të presi, ku do të presi, ku do të rri. Edhe çështja e fundit është çështja që kur burri e divorcon gruan e tij, nuk lejohet që ta nxjerrë atë nga shtëpia e tij dhe nuk lejohet gjithashtu që ajo të dalë nga shtëpia, derisa të mbarojë koha e idetit saj. Ka thënë Allahu i Madhëruar: "Ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtumun nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wahsul 'iddah." Po ti profet, o ti dërguar, kur ti divorconi gratë, divorconi ato përpara kohës së idetit të tyre dhe llogaritini idetin. Wattaqullaha rabbakum, kini frikë Allahut Zotin tuaj. La tukhrijuna min buyutihinna, mos i nxirrni ato nga shtëpitë e tyre. Nuk kanë nga shtëpitë tuaja, por nga shtëpitë e tyre, sepse shtëpia ku rri gruaja të burrit, ajo konsiderohet sikur të jetë shtëpia e saj, sepse ajo në atë ka ndëitur në ato të tri, sepse është gruaja e këtij burri akoma. Thot la tukhrijuna min buyutin, mos i nxirrni ato nga shtëpitë e tyre, wala yakhrujna illa yatina bi fahishatin mubayina. Dhe as ato mos dalin vetëm se në atë rast kur ato domthon sjellin ose bëjnë diçka quhet fahishe, domthon quhet imoralitet ose të gjëra të cilat janë gabime shumë të rënda prej saj quhen fahishe, të qarta. Kështu që për këtë jetë kanë treguar, domthon kanë kuptuar selefët të parë tanë dhe sahabët që nuk lejohet që burri ta nxjerrë gruan kur e divorcon dhe kur e divorcon. Për herën e parë, për herën e dytë, kjo është tek gjithë dietarët, dhe për herën e tretë, të mendimi më i saktë dietarëve, nuk i takon ta nxjerrë dhe as e dali vetëm se në rast të nevoje. Dali për shtëpisë të burrit saj. Edhe është pyetur ata, i kanë thënë nëse burri i jep gruas së tij leje, kur ka divorcuar që të shkojë në shtëpinë, do të shkojë në shtëpinë e saj. Thot ata Ibn Abi Rabah, ai dhe ajo të dy janë ortak në këtë gjunafot. Ai dhe ajo që të dy janë ortak në këtë gjunafot.
Edhe lexoj këtë ajet që u tregon më së mundë që nuk i lejohet burrit kur e divorcon gruajën ta nxjerrë nga shtëpia. Përkundazi duhet ta mbajë dhe as gruas nuk i lejohet i thotë burrit më çon shtëpi time, nuk do të rrimu këtu. Më radh, këto nuk lejohen. Përkundazi, nëse ajo divorcohet një herë ose dy herë, edhe herën e tretë mendim më sakt, ajo duhet të qëndrojë në shtëpinë e burrit të saj, vetëm se kur bëhet fjalë për herën e tretë, atëherë nëse ajo ka frikë të qëndrojë te shtëpia e burrit të saj, se është herë e fundit, ka frikë se mund të cënohet deri sa ose gjëra të tilla, atëherë asaj në rast frike i lejohet që të shkojë edhe të qëndrojë të bëjë pritjen e saj në një vend tjetër. Gjithashtu edhe burrit i lejohet që ta nxjerrë gruan e nga shtëpia edhe pse s'ka mbaruar idetë e saj kur ajo është grua që akuzohet për gjëra të rënda. Kanë treguar dietarët shembull kur gruaja ofendon prindit e burrit dhe u thotë tyre fjalë të ulta, fjalë të pista, fjalë ofenduese, ose bën immoralitet ose parathën immoralitet, në çdo rast i lejohet burrit ta nxjerrë gruan e nga shtëpia edhe pse nuk ka kaluar koha e idetit të saj. Kjo është vërtet shkurtimisht, domethënë çështja e kësaj dhe e fundit fare, domethënë që çështja kur burri vdes dhe le grua, thash në rastin normal kur gruaja nuk është atzan, atëherë ajo pret 4 muaj dhe ditë sipas asaj kurohesh më sipër, dhe me këtë domethënë mbaron çështja e divorcit. Nusë Allahun e madhëruar na bëj për atyre që mësojnë ligjet e fesë islame dhe i zbatojnë ato, sepse këto janë kufit e Allahut që ka vendosur Allahu i madhëruar që njerëzit i zbatojnë ato wa tilka hududullah. Për këto ligjin e veçantë ka thënë Allahu i madhëruar wa tilka hududullah, këto janë kufit e Allahut, o me yata'adda hududullah faqad zalama nafsah, dhe kush i kalon kufit e Allahut ai ka bërë padrejti vetes tij. Kështu që njeriu duhet të mësoj këto ligje, të ketë parasysh ato të kujdeset për të zbatuar ato në rast se kur ai ka nevojë për to, dhe mos i kalojë ato sepse kush i kalon të ka bërë padrejti. Gjithashtu Allahu i madhuar për këto ligje në veçantë ka thënë wala tattakhidhu ayatillahi huzwa, mos i merrni ligjet e Allahut tallje, se ligjet e Allahut nuk janë tallje, i ka vendosur ato për besimtarët që ata të përpiqen të zbatojnë ato